Jemi këtu për t'ju bërë thirrje të gjithë qytetarëve që të përkrajnë listën e pavarur qytetare për zgjedhjet lokale për këshillin komunal. Pasi lista e pavarur garanton se këshilli i komunës së Bogovinës pas zgjedhjeve të 24 marsi do të shndrohet në organ i cili do të jetë në funksion të zgjedhjes së problemeve të qytetarëve nëse kandidatët e listës së pavarur fitojnë më shumë vende në këshillin e komunës. Për herë të parë në këshillin e komunës së Bogovinës do të ketë përfaqësues që drejt për drejt janë zgjedhur nga qytetarët për të përfaqësuar interesat e tyre pa qenë të ndikuar nga vendimet politike apo partitë politike. Kjo listë garanton se zgjedhja e problemeve të qytetarëve do të jetë i vetmi prioriteti i anëtarëve të listës së pavarur qytetare, pasi anëtarët e listës qytetare nuk janë zgjedhur nga funksionar partijak, por janë zgjedhur direkt nga qytetarët dhe japin llogari vetëm para qytetarëve. Nëse në këto zgjedhje dalin fitues, ju garantojmë se do të jemi në funksion të mbrojtjes së interesave të qytetarëve dhe jo të partive politike. Njëkohësisht në këtë formë do të rritet edhe efikasiteti në këshillin e komunës. Një numër i madh i projekteve do të iniciohet nga vetë kjo listë, duke filluar nga infrastruktura rrugore, ujësielësat, kanalizimet, mbrojtja e mjedisit, arsimi, sporti, kultura e tjerë. Ne do të kërkojmë që këto projekte të përfshihen edhe në buxhetin e komunës, pasi që këshilli ka ingerenca të drejtë për drejta në miratimin e buxhetit, kështu që çdo vendim do të kurzohet me realizimin e projekteve tona.